I dënuar me burg për vjedhje në Itali, arestohet 33 vjeçari në Laç. Në kuadër të operacionit koduar operacionalja 33 është arestuar një 33 vjeçar i identifikuar si Klaus Nikolli, i cili ishte në kërkim ndërkombëtar. Nikolli akuzohet për vjedhje të kryer në Milano në kuadër të një organizate kriminale. Për këtë veprim penal, gjykata e Milanos kishte caktuar masën e sigurimit arrest në burg, ndaj tij është urdhëruar ekstradimi nga autoritetet shqiptare. Interpol Tirana vazhdon të bashkëpunojë me autoritetet italiane për të përfunduar procedurën e ekstradimit të Klaus Nikollit, i cili do të përballet me drejtësinë për veprat penale që ka kryer. Njoftimi finalizohet operacioni policor i koduar operacionalja 33 nga Drejtoria e Forcës Posaçme Operacionale Drejtorisë Përgjithshme të Policisë së Shtetit. Akuzohet se ka vjedhur në Milano në kuadër të një organizate kriminale. Arestohet në Laç 33 vjeçari në vijim të bashkëpunimit solid dhe intensiv me homologët e policisë italiane, shërbimet e Drejtorisë së Forcës Posaçme Operacionale në kuadër të operacionit operacionalja 33 lokalizuar në Laç dhe arrestuan provizorisht me qëllim ekstradimi shtetasin Klaus Nikolli, 33 vjeç, i lindur në Laç. Ai ishte në kërkim ndërkombëtar sepse gjykata e Milanos i ka caktuar mas siguri arrest në burg për veprën penale vjedhja kryer në rrethana rënduese dhe në kuadër të organizatës kriminale. Interpol Tirana vijon të bashkëpunojë me homologët në Itali për të finalizuar procedurën për ekstradimin e këtij shtetasi.